Zgjedhja është një e drejtë, por në të vërtetë është edhe detyrim. Bashkia e Durrësit në 4 vitet e ardhshme do të drejtohet në një mënyrë të caktuar. Por kjo mënyrë drejtimi mund të vijë nga zgjedhja, ndërkohë që mund të vijë për fat të keq edhe nga mos zgjedhja. Nëse ne qytetarët e gjithë bashkisë së Durrësit, qoftë edhe pjesërisht, do të neglizhojmë të bëjmë zgjedhjen tonë, do të jenë të tjerë ata që do të bëjnë zgjedhjen për ne. Bashkia e Durrësit nuk ka për të mbetur kursesi pa kryetar. Por kryetari mund edhe të mos jetë ai që qytetarët do të dëshironin. Për këtë arsye, qytetarët në një farë mënyre votën duhet ta konsiderojnë edhe si një detyrim. Duhet ta konsiderojnë patjetër si mënyrën më të rëndësishme për t'i dhënë kuptim demokracisë. Demokracia është pjesëmarrje në pushtet përmes votës, është delegim mi së drejtës së tyre të pushtetit tek personi i zgjedhur. Në këto kushte padyshim që askush nuk duhet i shmanget të drejtës dhe detyrimit për të votuar dhe zgjedhur. Durrësi është një qytet me tradita, qytet demokrat që gjithnjë ka ditur të bëjë të njohur mendimin e tij, që gjithnjë ka ditur të luajë rolin e vet në zhvillimin dhe konsolidimin e vazhdueshëm të demokracisë në vend. Sot, më shumë se kurrë, lipset pjesëmarrja e qytetarëve në zgjedhje. Bashkia e Durrësit tashmë është zgjeruar dhe rritur, si në territor, ashtu edhe në popullsi. Njësia e re vendore ka marrë formën e një rajoni të vërtetë, ku potencialet e zhvillimit janë më të mëdha, siç janë më të mëdha edhe përgjegjësitë e drejtimit. Epoka që madhe, duhet jetë edhe ndjenja qytetare për të shprehur vullnetin e tyre se si ne të gjithë duam Durrësin e së ardhmes.